Horoskopi ditor është unë 21 prill 2018, dashi. Në dashuri, nëse marrëdhënia në çift ka tendencë të vazhdojë me kontradikta, faji është rutina e përditshme. Mundohuni ta bëni lidhjen tuaj më të gjallë. Demi, mos u mashtroni nga këshillat e dikujt që nuk e njihni mirë. Lidhur me dashurinë, le të flasë zemra juaj. Binjakët, ka shumë lëvizje planetare në qiellin tuaj. Në dashuri mund të ketë keq kuptime me personin e zemrës. Do të jeni nervoz dhe të prekshëm. Për shkak të hënës së kundërt me shenjën tuaj, beqarët do të jenë të shqetësuar. Gaforia, konfirmime të sigurta vijnë nga njerëzit tuaj fqinj. Në dashuri mund të tregoni veten më të afërt me partneren. Luani, jeta e dashurisë ju mbush me mendime dhe ka shumë gjëra që ju mbajnë në ankth, por ju nuk mund të mbështeteni në të kuptuarit e atyre që janë pranë jush. Virgjëresha, yjet ju ftojnë të vazhdoni me qetësi në dashuri. Demonstratat tuaja të ngrohta të dashurisë mund të jenë pak mbytyse. Do të jetë një ditë e këndshme për beqarët që do të njohin dikë që do të fillojë një marrëdhënie me të. Peshorja, nëse keni një marrëdhënie të konsoliduar, tashmë gjërat mund të marrin një kthesë shumë serioze, mjaft të ndryshme nga ajo që ju prisni. Akrepi, detyrat tuaja, rutinë dhe familjare do të jenë shqetësimi juaj sot. Në dashuri do të keni dëshirën për t'u larguar. Shigjetari, sot dashuria dhe financat kërkojnë vëmendjen tuaj. Në dashuri, nëse keni diçka për të falur, një gënjeshtër ose një mungesë të pajustifikuar, jini të dëgjueshëm dhe të dashur. Britçapi, një ditë e madhe për të bërë gjëra të reja dhe për të befasuar partneren. Ujori, në dashuri pothuajse çdo gjë në këtë periudhë shkon pa probleme, prandaj mos u bëni çudi për impulset e dashura dhe të habiteni me personin që doni nga një dhuratë të papritur. Peshqit, lajmi mirë në dashuri, keni një udhëtim me të dashurën tuaj. Ju duhet vetëm të propozoni, beqarët do të jenë në gjendje të mprehin armët e tyre të joshjes për të bërë përshtypje tek personat e rinj që do të takojnë.